Gjykata Kushtetuese e Shqipërisë sot ka dhënë një vendim historik për formën se si e ka marrë më shumë se sa për përmbajtjen. Pra ka marrë një vendim pa marrë vendim, ka votu 4-4 për kërkesën e Edi Ramës që mos quhet i vlefshëm pezullimi që dha GKK-oja për Belinda Ballukun, dhe në këtë mënyrë ka rrëzu Ramën, po e ka rrëzu si me stil kërkesën e Ramës. Kjo do të thotë se mbi presionin e Ramës, mbi shantazhin e Ramës ndaj anëtarëve të gjykatës kushtetuese, ka prevaluar presioni i bashkësisë ndërkombëtare. Është e qartë që bashkësia ndërkombëtare i ka vulën e kuqe, rrethin e kuqe, ka futur në rreth kuq qeverinë shqiptare me kreun e saj të organizatës Edi Ramën në kry. Pra ky vendim i gjykatës kushtetuese nuk do ishte kurrë kështu, dhe do të ishte ndryshe, në fakt edhe do të votojnë 8-0 që të mbetej në fuqi pezullimi, po nuk u mban, edhe kanë gjetë një artific të tillë. Nga sot, njeriu që dyshohet se ka abuzuar me miliarda euro paratë e shqiptarëve, që nga tuneli Llogaras, tuneli Karficës, Çukës Qafploç, Ersek, Thuman Kashar, ku ka vu dorë, ku ka vu firmën ky njeri, sigurisht me urdhër të Edi Ramës, me lejen e Edi Ramës, janë shkaktu miliarda euro dëm buxhetit shtetit. Në radhë parë, kjo është du të jetë një kamban alarmi për socialistët vetë. Vota juaj, besimi juaj që i keni dhënë asaj partie, ka shku për një organizatë kriminale. Duhet kjo organizatë kriminale të ndalohet nga ju që mos të abuzojnë më në emrin tuaj, mos të pasurohet më në emrin tuaj, duke përdor votën tuaj, besimin tuaj për vjedhje nga më monstruoze që kanë ndodhur në Shqipëri. Pjesa tjetër është opozita. Opozita me datë 10 shkurt ka thirrë një protestë kombëtare. Pas këtij vendimi të gjykatës kushtetuese, jemi në kushtet që Edi Rama mund të bëjnë deri nga këtë muaj, po themi që jemi brenda në muajin e shkurtit, do përpiqet që të bëjnë ca kurime në qeveri, se do vjen një zëvendës kryeministër tjetër, mund të ndrojnë edhe 2-3 ministra, pra do bëjnë përpjekje maksimale që të zgjas jetën e vet. E drejtë, shumë e drejtë që do bënte çdo kryeministër në vendin e tij. Ajo që duhet bëjnë opozita është që me datë 10 shkurt t'i heq atij çdo mundësi për të rigjeneruar një klik tjetër hajdutësh që mund t'i gjejnë ai për të mbrollë si zëvendës kryeministre, po ashtu edhe ministra të tjerë. Pra data 10 shkurt. Datës 10 shkurt në fakt duhet i bashkohen gjithë shqiptarët. Sepse deri dje, Edi Rama ka thënë drejtësia e ka bë drejtësinë për ju, e ka bë drejtësinë Partia Socialiste. Ja pra që ajo drejtësia që ka bë Partia Socialiste, ajo drejtësia që ka bë Edi Rama, i kanë nxjerr këta hajdut. Çfarë duhet më shumë që të ngrihen socialistët, demokratët e kujdiun që janë pa parti me parti, të ngrihen në revolte dhe t'i çojnë në shtëpi këta njerëz. Votoni këtë doni, unë kur nuk u them juve sot votoni për PD-n apo votoni për kujdiun drejtë me të birë që janë ato partitë e tjera. Por bëni të mundur që Shqipëria të shkojë një herë në një palë zgjedhje pa Edi Ramën kryeministër dhe të shohim pastaj kush të fitojnë le ta marr, kush ta meritojnë le ta marr. E kjo është përgjegjësi kryesore për ta bërë këtë punë është e opozitës. Do ta shohim se sa do e bëjnë me 10 shkurt. Pra nëse edhe protesta e 10 shkurtit do jetë nga ato xhirot e bulevardit, Rama pastaj të i gjenë ato format, mekanizmat që ta zgjas akoma edhe ca kohë agoninë e tij. Kështu që 10 shkurti është një datë shumë e rëndësishme, po aq sa të ishte sot vendimi i gjykatës kushtetuese. Të presim edhe të shohim se çfarë do ndodh me 10 shkurt. Ama pika e vlimit ka arrit maksimumin. Nuk diun çfarë do të ndodh më në një vend që të ngrihen njerëzit edhe t'i shporrin këtë klik mafioze.